Me ditave mi se erdhët kryeministri i Republikës së Kosovës, Zoti Hashim Paçi. Zoti kryeministër Bexhet Pacolli, ministri i Integrimeve Evropiane Blora Qitaku, staf përcjellës i kryeministit Hashim Paçi, staf i ambasadave të akredituara në Republikën e Kosovës, kryesues dhe përfaqësues të organizatave të ndryshme qeveritare dhe jo qeveritare, media dhe të gjithë ju të tjerë pjesëmarrës. Vet prania e donatorve dhe ambasadave të huaja të akredituara në Kosovë, për krah përfaqësuese më të lartë të shtetit tonë të ri, na jep bindjen se ekziston vullneti i mirë për të ndihmuar qeverisë lokale të Gjakovës dhe nëpërmjet saj të gjithë banorëve tanë. Unë në vazhdim të doja që t'ja jepja fjalën kryeministrit të Republikës së Kosovës, Zotit Hashim Paçi, i cili na nderon me pjesëmarrjen e tij. Zoti Paçi, urdhëroni. Të nderuara kryetare e Gjakovës, Zotja Mimoza Kosari Lila, të nderuar ministra, zëvendës ministra, të nderuar deputet, të nderuar ambasador, të nderuar drejtor të agjencive zhvillimore, pjesëmarrëse në këtë konferencë të donatorëve për Gjakovën, të nderuar të gjithë pjesë marës, lëni që në emrin tim personal dhe të qeverisë Republikës e Kosovës të ju falenderoj për pjesë marën tuaj në këtë konferencë, ndërsa kryetaren e Gjakovës, zonjën Mimoza Kosari Lila, ta përgëzoj për iniciativën, për organizimin e kësaj konference. Organizimi i kësaj konference sot në Gjakovë simbolizohet diçka të veçantë për Kosovën, jo vetëm për Gjakovën, simbolizohet diçka të veçantë edhe për krejt rajonin. Kjo është konferenca e parë e donatorëve që në nivel lokal organizohet për një qytet nga jo që ne kuptojmë thjesht, është konferenca e parë e donatorëve që organizohet për një qytet në nivel rajonal, pra ndaj ndëruara kryetare Kosari, ju uroj dhe ju përgëzoj për iniciativën, për vullnetin dhe për guximin tuaj. Pra, atë që të tjerë nuk e bënë vetë ju, dhe është obligimi qeverisë Republikës e Kosovës të ju mbështes plotësisht, dhe të keni për krahin e plot. Kam kënaqësi në veçantë sot që të marrë pjesë në këtë iniciativë shumë të qelluar të qeverisjes lokale. E shenë pozitive dhe përparim në qeverisjen lokale që një komunë në cila është përgjegjëse për zhvillimin socioekonomik në nivel lokal, identifikon dhe organizon konference për donatorët për nevojat e saj. Qeveria Republikës e Kosovës, pra se është e përkushtuar për realizimin e prioriteteve strategjike në nivelin qendror, është e përkushtuar dhe për përkrahjen e orientimeve strategjike në nivelin lokal. Qeveria Republikës e Kosovës përmes politikave të saj ekonomike synon që të bashkërendoj orientimet strategjike në nivel qendror me ato të nivelit komunal. Qëllimi final i këtij bashkërendimi është të arrijnë efekte më të larta në krijimin e kushteve për rritjen dhe zhvillimin ekonomik të qëndrueshëm, për krijimin e vendeve të reja të punës, që çojnë në ngritjen e mirëqenies materiale dhe shoqërore të të gjithë qytetarëve të Republikës së Kosovës. Komuna Gjakovës është një komunë e cila ka përjetuar në histori ngritjet e mëdha në zhvillimin e saj ekonomik, por edhe rënjet e thellë si pasojë e luftës së rëndë të Kosovës. Prandaj, për ne është e rëndësishme që sot mbahet kjo konferencë ku do të prezentohen iniciativat dhe projektet të cilët burojnë nga veçqeverisja lokale dhe ekspertët lokalë. Qeveria Republikës e Kosovës do t'i ofroj përkrahje të fuqishme iniciativave dhe prioriteteve strategjike të prezentuara në këtë konferencë dhe përse afërmi do të punoj me donatorët dhe agjencitë zhvillimore që të kemi një bashkërendim sa më të mirë të prioriteteve në relacionin qeveri qendrore, qeveri lokale, donatorët dhe sektorit privat.
Rezultatet e kësaj konference do të shërbejnë si bazë për të ndihmuar promovimin e mundësive investive dhe krimin e kapacitetit industrial të Gjakovës. Momenti kur përmbahet kjo konferencë është një moment i qelluar, pasi komuna Gjakovës po përgatitet të shpatë zonën e lirë ekonomike brenda kufijve të saj administrative. Komuna Gjakovës, si zonë kufitare me Shqipërinë, ka një potencial të madh për projektet ndërkufitare. Diçka që njihet dikur si problematike, kufijet me Shqipërinë sot paraqet një mundësi e cila me planin dhe projektin e duhur mund të kthehet në një pikë referencë për shumë komuna të tjera. Jam informuar nga kryetaria e komunës që sot do të prezentoj para jush idenë e zhvillimit të kësaj zone dhe ne nga niveli qendror do të mbështesim plotësisht duke kthyer vlerat zhvillimore të shteteve evropiane me rajone ndërkufitare të zhvilluara, pra të merren edhe eksperiencat e vendeve evropiane. Uroj dhe shpresoj që kjo konferencë të jetë e suksesshme në kuptimin e implementimit të marrëveshjeve të arritura. Po ashtu, uroj që kjo iniciativë të shërbejë si model për komuna tjera për të shfrytëzuar gjitha mundësitë që ato i kanë për zhvillimin e qëndrueshëm lokal. Si kryeministër i Qeverisë së Republikës së Kosovës, duhet të shpreh mirënjohjen time të lartë për gjithë ata që kontribuan në këtë konferencë dhe që do të kontribuojnë në realizimin me sukses të marrëveshjeve që do të dalin. Sot, Kosova ka kthyer syt ka Gjakova, prandaj me këtë konferencë çdo qytetar i Gjakovës duhet të ndihet mirë dhe krenar. Për fond, dua të ritheksoj se Qeveria e Republikës së Kosovës është e përkushtuar për përkrahjen e orientimeve strategjike të komunës së Gjakovës, si edhe gjitha komunat tjera si forma me drejt për drejt për përmirësimin e standardit jetësor të qytetarëve. Prandaj, të nderuar pranishmë, të nderuara kryetare kosari, nëse një kohë gjatë Gjakova ka dhënë shumë Kosovës, sot ka momenti që Kosova të jetë edhe më shumë Gjakovës. Ju faleminderit shumë. Përderisa viteve të fundit, Kosova përballet me sfidën dhe me ëndrrën e saj që të jetë pjesë e integrimeve evropiane, larg saj dhe jashtë saj sidomos nuk mund të qëndroj edhe komuna e Gjakovës. Unë me kënaqësi më të madhe do doja që fjalën në vazhdim të jep ka ministres Vlora Çitaku, ministri i integrimeve evropiane. Faleminderit shumë, i nderuar kryeministër Thaçi, shumë e nderuara kryetare e komunës Gjakovës, zonja Kusari Dira, sa mirë po t'i ngon kryetare. Të nderuar ministra, zamenc ministra, të nderuar deputet, të nderuar pjesëmarrës, përfaqësues të komunitetit të donatorëve. Është kënaqësi e veçantë të jem pjesëmarrëse në konferencën e sotme të donatorëve për qytetin e Gjakovës. Ne, si Ministri e Integrimit Evropian, kemi për mandat koordinimin e donacioneve në nivel qëndror dhe po ashtu duke filluar nga viti i kaluar në bashkëpunim me Komisionin Evropian dhe Agjencit për zhvillim rajonal në Kosovë, kemi zgjëruar bashkëpunimin edhe me nivelin lokal me qëllim të mbështetjes së prioriteteve komunale anëmban Kosovës. Në këtë kontekst, dua të përgëzoj kryetaren Kusari Dira për proaktivitetin e treguar në organizimin e kësaj konference. Gjakova shënon komunën e parë që organizon një konferencë të tillë dhe ne shpresojmë që ky të shërbejë si mësim i mirë edhe për komuna tjera anëkënd Kosovës, por edhe më gjërë, dhe shpresojmë dhe besojmë që rezultatet e kësaj konference do të shërbejnë si motivim për kryetarët e tjerë të zgjedhur. Konsiderojmë që organizimi kësaj konference është i dobishëm në dy rrafshe. Në një, të kemi një diskutim dhe harmonizim më të mirë ndërmjet prioriteteve dhe aktiviteteve të nivelit lokal dhe komunitetit të donatorëve, dhe në dy, do të kontribuaj në intensifikimin e diskutimit dhe debatit në mes akterve të nivelit qëndror
dhe ati lokal, si dhe të bëjë një ndërlidhje më të mirë të prioriteteve me zhvillimit rajonal dhe ati qëndror. Ne sot kemi këtu përfaqësues të nivelit ekzekutiv nga qeveria, nga komuna, nga komuniteti donatorve, komuniteti biznesit, shoqëria civile e kështu me radhë. Dhe kjo përfaqëson një mundësi të mirë për fillimin e një dialogu të gjërë dhe gjithë përfshirës, për ndërmarrjen e përpjekjeve të përbashkëta për zhvillimin lokal dhe rajonal në Kosovë. Një dialog dhe debat i tillë është një ndër parakushtet themelore për një politikë bërje të shëndosh dhe efektive në nivelin qendror dhe lokal, duke dizajnuar politika dhe prioritete që adresojnë nevojat reale të qytetarëve të Republikës së Kosovës. Në fund fare, ajo që farë ka rëndësi për çdo qytetar, të çdo komune, ka të bëjë me kualitetin e arsimit, ujin e pishëm dhe mundësin për punësim dhe jetë më të mirë në komunat ku ata jetojnë. Ministria e Integrimit Evropian bën koordinimin e donacioneve përmes platformës për menaxhimin e asistencës së jashtme. Në kuadër të platformës, secili donator vendos shumën financiare të ofruar në Kosovë në mënyrë transparente. Sipas të dhënave të fundit të gjeneruara nga platforma online, gjatë 3 viteve të fundit në komunën e Gjakovës janë investuar 12.6 milion euro, ku përfituesi më i madh del të ketë qenë arsimi me 6.9 milion euro, përkrahja e biznesit 1.9 milion euro, infrastruktura dhe shërbimet sociale 1.7 milion euro, bujqësia 1.3 milion euro, qeverisja e mirë dhe shoqëria civile 0.700.000 euro e kështu me radhë. Statistikat e këtila nënvizojnë nevojën për një koordinim të ngushtë ndërmjet nivelit lokal dhe komunitetit të donatorëve, me qëllim të rritjes e efektivitetit dhe impaktit të donacioneve në nivelin lokal. Gjatë ditës së nesërme, do të dëgjojmë prioritetet dhe projektet konkrete të komunës së Gjakovës, në fushat e infrastrukturës, zhvillimit ekonomik, kulturës, rinis dhe qeverisjes së mirë. Shumat që unë i përmenda janë të rëndësishme, mirë po unë pres që zotimet e komunitetit të donatorve në këtë konferencë të te kalojnë, nëse jo dy fesh, atëherë shumë fesh më shumë, zotimet që janë dhënë më herët, sepse kemi një mundësi të mirë për të demonstruar që koordinimi i mirë në nivelin qëndror dhe lokal me komunitetin e donatorve mund të ndikoj drejt për drejt dhe duhet të ndikoj drejt për drejt në kualitetin e jetës së qytetarëve tanë. Kryetare, ju përgëzoj, suksese!